Mi mbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish së bashku si çdo tonë në mbrëmje këtu në televizion Adrianet dhe në rubrikën sportive Adria Sport. Sot do të flasim për disa tema shumë të rëndësishme dhe zhvillimet e fundit përsa i përket futbollit, qoftë futbollit në vend atij europian, por edhe atij ndërkombëtar siç janë edhe kombëtarët. Un kam të ftuar në studio për të folur gjatë këtyre minutave specialistin e futbollit Adrian Dedja, i cili ka ardhur sot për të nderuar në këtë panel. Mirëmbrëma Adrian, mirëserdhënë. Mirëmbrëma. Është kënaqësi që kemi këtu sërish. Edhe Jetore Xhmati, gazetar në gazetës Panorama Sport. Jetore, mirëmbrëma dhe mirëserdhënë në studio. Faleminderit. Le ta nisim pak me le të themi me kampionatin shqiptar sepse ai është edhe më i rëndësishmi sepse jemi një televizion lokal dhe për më tepër do prekim edhe pak Teutën. Deshjet e javës fundit janë tot, Kuksi Teuta 3-0, humbet Durrësin në Kukës, Tirana barazon me Bylisin me Shqipra të Bardha 0-0, Skënderbeu Tërbuni fitojnë Korçarët pa strafare, me rezultatin e përgjithshëm 2-0, Vllaznia Partizani, e cilë ndeshje luatur, kujtojmë, në qytetin e Pukës për shkak se Lora Boriqi është në rekonstruksion e sipër, përfundoi me rezultatin 1-2 në favor të kryeqytetasve të Partizanit. Ndërsa Flamurtari dhe Laçi ndahen me rritat paprekura 0-0, kjo tregon edhe një tjetër hap të gabuar të skuadrës blonjate, milioner konsiderohen aktualisht për shkak të merkatos çmendur që Blonjate ka të bërë. Si e ke parë këtë jam të tretë kampionatit, Ani? Sigurisht, skuadrat vinë nga një fazë përjetore, vinë nga një periudhë grumullimi, vinë nga një periudhë seleksionimi, ndryshimeve të reparteve, do në marri lojtarësh, afrimi, largimi lojtarësh, dhe normalisht përshtatje dhe adoptimi për një pjesë që kanë ruajtur kontingentin ka qenë shumë e lehtë, mendoj duket fare mirë nga rezultatet, arritjet që kanë, dhe një pjesë tjetër cilët kanë marrë dhe kanë afruar, larguar lojtarë, normalisht kanë problemet e adoptimit për shtatjes dhe rezultatin ndofta mund të preket pak, gjykoj pak më me vonesë, sesa skuadrat cilat vinin nga kompeticione, vinin nga si shë rasti Kuksit, cilat ka qenë ekipi pothuajse gjatë gjithë kohës në ndeshje, apo ekipi Korçës që vjen nga absolutisht nga aktivitetet, kurse skuadrat e tjera kanë përshtypjen që duan pak kohë përsa i përket fazës konsolidimit dhe futjes, e themi, ato shinat e kampionatit rrugtimit gjatë deri në fund sezon. Jetoni prisje rezultate të tilla në javën e tretë të kampionatit. Deri diku ishin rezultate të themi ekipet që luajnë në fushën e tyre, arritën me një fitore. Ashtu siç edhe Skënderbeu edhe Partizani, të cilët ishin favorit për të fituar në fushat në transfert. Ndoshta deri diku në prisje fitoren e Partizanit ndaj Shkodrës, ndaj Vllaznis, megjithëse kjo një fitore themi me shumë polemika, por që edhe me këtë rezultat jo edhe humbin e Teutës. Tirana ka edhe një tjetër hap të gabuar, këtë radhë përballë Bylisit të Ballqit. Tirana është një skuadër e cila le të themi etiketohet si skuadra pretendente kryesore së bashku me Tërbunin dhe Vllaznin e Shkodrës për të rënë kategoria. Unë do kujtoj një hapi Muçës dhe i Tiranës. Një shprehje të një. Dërkohë që pritet shumë prej kryeqytetasve në këtë sezon. Kapiteni i Teutës. Kapiteni i Teutës ka një shprehje apo një fjalë bukur, themi, edhe nëse ta quajmë të madhe. Tani për tani tha nuk është momenti, nuk peshon më fanellët, nuk është më emri i ekipit, por është gjunjë dhe lojtar në fushë. Kështu që edhe Tirana, pavarësisht se është Tirana dhe Tirana shumë e kampionë, Tirana pretendente, ajo që a jepet në fushë është ajo që faqë rezultatin. Balqi luti shumë mirë, do më pavarësi se rezultati ishte 0-0 dhe balqiotet kishë në mësit e veta. Më sarëm që ka bërë dhe shumë afrimi gjatë në ditët e fundit e mërkatus. Kështu që nuk është është ndonjë surprizë brazimi. Jetoni me qëfar perceptova, Ani? Realisht, po ti referohesh... Eshtë përfil traditën, ju qëfar përshqypesh? Po ti referohesh ekipit Tiranës, mendoj me emrat, kualitetet që ka, për mendimin tim personal, gjykimi imi, mendoj që mund t'jen lojtarët më të mirë të momentit. Po ti referohemi emrave. Janë lojtarë me peshë, lojtarë me emër, lojtarë dëvonë me... Absolutisht, po absolutisht që ka lojtarë, po ajo që jepet në fushën lojës është... Dhe që ko që varë nga ajo që jepet në fushën. Dhe mendimi im, traneri, dhe më thënë shumë kërkus, mund t'jene ka trenerat më të mirë të kamerat në shqiptarë, dhe mendimi im personal, por mund t'jetë të qështje javës, qështje kohë, dhe më thënë adoptimi... Kemi një flamurtar, kemi flamurtar e cilë
mos harrojmë që edhe Çeku ka nxjerrë në disa herë kampion Skënderbeun. Është tani e mirë, ka bërë emër, ka afruar emër të mëdhenj, por që nuk po arrin të rezultatit. Nuk do thotë që ke emër dhe do bësh sezon. Shiko, do marr sezon. Ndoshta unë kam parasysh trajnerin e flamurtarit, ndoshta natyra e tij, domethënë mbase do të pak kot për shtatit në Pikërisht, edhe temat e Tiranës, edhe temat e Tiranës kanë një parasysh është shumë kërkues. Mban domthon një lloj shquhet për disiplinë të hekurt, domthon karakterizon natyrën e trajnerit absolutisht dhe mendoj që për momentin në grupin ku ai drejton atje ndoshta do të ketë diçka problem të brendshëm që fundja ne domthon e shohim nga jashtë, por ai vet mund ta diçka nuk shkon, diçka nuk shkon dhe ai mund ta më mirë se kushdo tjetër mund ta gjej veten atje apo jo, sepse normalisht dhe rezultatet kur ti si klub shpenzon normalisht pret dhe rezultatet. Fakti që nuk po shkon diçka, më mirë se kushdo tjetër, ato mund ta zgjidhin vetë problemat atje, por që mendoj që është çështje kohe, sepse kemi diskutuar edhe këtu në këtë studio. Nuk mund të presim dot ka një skuadër nga e cila largon mbi 10 lojtarë dhe merr 10 lojtarë të rinj. Si mund të përfasosh këto lojtarë? Si mund të konsolidosh këto lojtarë? Kërkon hapësirën, po ke edhe ekipe të tilla si Kuksi, pavarësisht se morë pjesë në Kupën e Evropës, ka larguar më shumë se nuk po them ka vetëm 3 lojtarë të kompetencave. Jo, të lutem, jo, ka qenë në gard gjatë gjithkohës. Dhe ka pas më shumë mundësi atë tim. Ke Teutën e cila ke vetëm 3 lojtarë të sezonit të shkuar dhe në dy ndeshjet e pasme me Vllaznin dhe me Flamurtarin bëi një ndesh shumë drejt sepse skuadra është ka qenë aktivitete si për qenë në fund i kampionatit. Po Teuta me çfarë aktivitete? Përveç fazës së përgatitjes në Bullgari. Shiko, normalisht po klasosh emër që ka afruar Teuta me të Flamurtarit absolutisht se favorizohet ekipi Vlonjat. Dakor, po fusha da bërë di tjetër. Kjo ishte ajo që thash në fillim, që nuk kanë si emri dhe skuadrën të mërë. Po, ka dhe impakti vetë dhe tradicion. Impakti ke kursin si një ka tre sezone cili është në gjithu në Super League, nuk e më thua një kush e ka njoftë Kuksin, nga kategoria fundit, për dy vitë unë gjithë dhe erë në Super League. Dhe Kuksi është e ekipit cili po shkon vit për vit në Kupat Europës dhe lënë kampion. Ke një tërbuni cili ka bërë, është nuk e njëftë njëri dhe po bërë një ekip të lezeqe ma po dhe e dikush që mund të konkuroj. Mos harrom pastaj pjesën e themi të Uta ka afruar disa lojtarë të ri, ka marr lojtarë të cilët më shumë i shërben trajnerit se sa emrat që kanë në media dhe. Çiko Durrësi ka vite që po e ndjek këtë formulë pune. Nuk... Afrimin e elementit të ri nga ekipi zinxhir, domethënë para të ri. Po vjet nuk është se funksionon. Dhe marrjen. Sezoni shkon nuk është se funksionon. Dhe marrjen, çiko. Nuk është se do funksionojë vetë shkoje. Çiko, në një strategji kemi problem të kërkojnë dijes. Jo, lutem. Të kërkojnë dijes. Ne kemi problem si këtu në Shqipëri, të paktën përsa i përket futbollit edhe pjesëve të tjera të jetës, por të fushave të tjera të jetës, gjithsesi. Ne nuk kemi projekta fatgjatë dhe nuk e aplikojmë kurrë, apo e kam gabim ani. Këtë desha të thosha, normalisht një ekip presupozohet të ngri një akademi futbolli, të rrisi brezat fëmijë, domethënë e lartë, dhe normalisht produkti vjen vetë në vitet në vazhdim. Nuk mund të pretendojmë dot në 4-5 vite të fundit, të paktën me sa diun që është ngrit Akademia Teutës, që ne të marrim elementin, domethënë të marrim lindën e parë, do ta vëmë atë në shërbim, dhe të marrim trofeun, të marrim kampionatin, të marrim kupën dhe të Teuta ka afruar lojtarë të rinj, por nuk është janë pjesë e Akademisë Teutës. Dakor. Çfarë lojtar të rinj, cilët janë nga ekipet e tjera? Shikoj, janë titullar nuk është se titullar nuk është se aktivizon shumë. Ke lojtar që kanë nga Elbasani, kanë nga ekipet e Kosovës apo edhe lojtar që kanë eksperiencë. Atë. Shikoj. Më dje një sekondë, lutem. Realisht ka kontingjent të ekipit. Absolutisht, nuk them që s'ka. Dhe mendojmë që për disa vite ato mund të shërbejnë shumë mirë ekipit. Por afrimi lojtarëve të tjerë normalisht presupozohet stafi drejtues, menaxherët, mënyra se si ato e bëjnë marketingun, nuk është e thënë që dalë gjithmonë 100%. Ne kemi raste të që mund t'i marrim shumë bukur nga vendet fqinj, të cilat shpenzojnë shumë për këtë lojtar dhe në fund fare ndoshta rezultatet frutet nuk janë ato që priten. Por kjo do të thotë që puna këtu bëj stop. Presupozohet vazhdoj gjithmonë për të dalë diku që edhe në nesër pas nesër të garojmë me talentat të cilat mund të marrim shumë të ardhurë nga. Kjo ishte ajo që po thashë në fillim. Se nuk është të thonë ai emër që ka afruar Tirana, të jetë më mirë si një lojtar i cili del nga akademia. Një lojtar i cili Kuksi paguan me 100 mijë euro, nuk është të thonë se të jetë më mirë se një lojtar që ka ardhur nga kampionati shqiptar. Kjo është ajo që them, nuk është se ka më rëndësi emri se sa punëtorësh në furzë çaj apo çaj rendimet që kanë. Po, kjo është edhe ajo ide që po thotë edhe unë, edhe ani që lojtari kur vesh fanellën e Tiranës duhet të ketë përgjegjësi dhe duhet të jap maksimumin në furzë, ndërkohë që kjo nuk po ndodh, pavarësisht. Atëherë, kush problemi? Problemi është që këto lojtarë, të cilët janë afruar, kanë një emër, kanë një kodium
një reklam që është bërë, marketimi që është bërë, kanë luftë me ekipet më dha, marrin shumë të mëdha, dhe nuk është se kanë atë përgjegjësinë apo atë, nuk e ndjen peshën e fanellës sa mund ta ndjen një lojtar tjetër, i cili nuk ka emrin dhe apo nuk është pjesë e kampionatit për kaq vite sa është ai lojtar, po edhe diçka tjetër, i mësuar që ekipin e Tiranës sa shikojmë gjithmonë në vendet e para, por në këtë moment kampionati shqiptar ka marrë rrugtim tjetër, ka marrë zhvillim shumë të madh, ekipet janë fuqizuar goxha dhe të gjithë janë pretendent. Do të nuk është një moment që gjykohet emri, por është moment që gjykohet ecuria e ekipit, të shikohet elementet që janë brenda dhe të dalim ke rezultati konkret. Pra normalisht në këtë moment Tirana, mendoj unë, domethënë është një skuadër së gjithë tjerat, por që në këto tre javë i duhet ndoshta më shumë kohë të konsolidohet dhe dali aty ku e presim të gjithë që normalisht një skuadër së gjithë tjerat. Që është një skuadër me trajner të ri, sepse nuk ka shumë kohë që ka marrë. Por unë mendoj që nuk është momenti që të jetë lokomotiva e kampionatit shqiptar Tirana, sepse gjithë skuadrat janë bërë të forta. Absolutisht. Kanë një organizim shumë fort, absolutisht. Kemi një Skënderbej i cili ka prej vitesh mund ta afrojmë më saktë dhe të largojë 2-3 lojtarë. Dhe për mendimin tim Skënderbeja do vazhdoj të jetë ekip pretendent numër 1, i frikshëm për çdo kundërshtar dhe mendoj që do ta ketë shumë të vështirë çdo kundërshtar përballet me Korçën. Dikon ajo çështje e konsolidimit ani se Skënderbeu tha jeton e preku pak para që largon çdo sezon një apo dy lojtar dhe i përforcon. Analizon, mendoj unë, gjykoj unë pikat më të dobta dhe din të godasi me një përforcim shumë të sakt aty ku ato mund të kenë nevojë më shumë. Ndërkohë që dhe bërthama grupit, po. Bërthama grupit mendoj që është po e njëjtë. Mirë funksionimi i hallkave zinxhir të klubit, staf drejtues, trajner, president, ana ekonomike, ana financiare që është një faktor kyç në ecurinë e klubit, dhe faktor më të rëndësishëm në e qartë, një administrim i të ardhurave të çon në këtë lloj suksesi që ato janë. Dhe gjykoj që do ta vazhdojnë shumë gjatë këtë rrugtim. Ndërkohë që skuadrat e tjera si Tirana, Vllaznia, Partizani, Teuta, Tërbuni, unë kam thënë gjithmonë që nuk jam pro i largimit të pjesës dërmuese të skuadrës dhe afrimit të largimit masive të absolutisht jo. Jo rotacion skuadrës. Jo, jam Partizani. Do të shumë kohë që të konsolidohet. I ruajtjes bërthamës dhe vazhdon si funksionon ekipi, vazhdon si jetën e vazhdon nga ecuria e ekipit. Është qartë për të objektivat që ka klubi për këtë vit futbollistik. Pas hyrja kampionatit deri në këtë moment e ka treguar që Skënderbeu vërtet është ajo që thonë ju e meriton dhe jo më kot është në vendin e parë në tabelën e klasifikimit, por më pas shko Teuta, shko edhe Kuksi dhe këto Partizani kështu. Teuta le të themi le të prekim pak Teutën sepse këtu kam qejf të ndalemi çik më tepër. Teuta ka korrur 2 fitore dhe 1 humbje. 2 fitore, një mori në Vlorë, një në Durrës e mori kundrejt Vllaznisë më zgaboj. Në fakt ishte në transfer në Fije sepse ishte në fush asnjëherë sipas. Okej, okay, pak rëndësi ka për pa me Vlorën. Po. Fitoi ndaj Vllaznisë në Likodovana dhe më pas humbi 3 pikë në dëgjoj një sekondë të xhexhizive. Jo, të lutem, po ti referohesh moshës mesatare të ekipit të Durrësit është relativisht e re. Shumë e re. Dhe normalisht mendoj unë mund të mungoj eksperjenca në rastin konkret, sesa përgatitja fizike apo shtrirja e skuadrës për 90 minuta në fushën e lojës. Pra këtu kemi dy pjesë pak të ndryshme me njëra tjetrën, dy tablo, cilat ekipi mendoj unë që arrin të përballojnë një ndeshje, ta nxjerrin shumë mirë dhe pjesa e eksperiencës pastaj mendoj që don pak kohë të konsolidohet dhe shpresoj që të ruhet grupi. Mendoj unë me këtë grup që ka, domethënë mendoj që çdo kundërshtar do ket pak të vështirë përballjet me Durrësin, sidomos në ndeshjet brenda Nikodovana, mendoj që do nxjerrin shumë mirë, do arrin të marrin pikët e mundshme që mund të jenë brenda stadiumit, brenda fushës tonë. Por jashtë transfert pastaj gjithmonë do jetë faktori decisiv që do të përcaktojë ndeshjen eksperjenca. Si do duk ndeshja në Kukës? Ishte, të themi, të udhëshin një ditë keqe, por ishte edhe momenti më pak i përshtatshëm për të përballur me ekipin e Kukës pasi vinte nga humbja me ekipin në Korçar. Në atë ditë nuk është se ishte të udha që kemi parë në dy ndeshjet e para, nuk funksionoi domun përgjithësisht gjithë tre partë nuk është se ishin ato që priteshin. Pavarësisht se ka lojtarë të ri, besoj kanë bërë një stafi drejtues me trajnerin dhe presidentin kanë bërë një ndërtim të bukur, domethënë duke nga gjitha rafaret ka lojtarë domethënë që janë me eksperiencë. Mos harrojmë që kemi Hodën, kemi Rizmanin dhe Mihanin, të cilët janë lojtarë të shtylla poshtë e ekipit. Janë tamam poshtë e ekipit, por edhe janë lojtarë të cilët përveç se janë me eksperiencë, edhe në farë mënyrë të themi frymëzim për lojtarët e ri, domethënë për që të ndjekin dhe po ta shohësh lojtarët që janë Teuta ka ekip shumë të ri, ka ekip energjik, ka ekip të cilët
jep për atë çdo çfarë dolën në 90 minutë tjetë, nuk e shikon kundërshtarin. Po që me Kuksin të thash nuk është se funksionoi, nuk ishte tota cilë të ishim sur të, domun dy ndeshje para pam. Nuk ndoshta edhe ai kishte eufori, ndoshta kishte më shumë kishin marrë më shumë, ishin garkuar më shumë sa duhet. Me sa u pash ndeshin, me sa ndoqa, gjykoj që tek ekipi i Kuksit diferencën pak a shumë e bën dhe letarët brazilian, cilët janë ka dy letarë shumë shpejt në krah dhe shumë fortë e Kuksit për këtë sezon. Po ti referohemi pikpamjeve apo po ti referohemi atyre lojtarëve, cilësive që ato kanë apo shpalosin fushën lojës, cilët ne arritëm të shohim, dominonte shpejtësia dhe po të kemi parasysh që brazilianët, domethënë armën më të fortë që kanë, dy luftimin me topin, domethënë tek e tek driblimin, kanë shumë zhvilluar dhe normalisht bën diferencën. Cilët kushdo lojtar i kampionatit shqiptar, mendoj unë, nga eksperjenca që kemi, e ka shumë vështirë të përballet. Edhe në ndeshjen me Korçën ishte, edhe në ndeshjen me Korçën në shumë aksione i vënë në vështirësi, mos themi që kishin raste të pasta, pavarësisht se fitoi me një cilësi shumë të lartë brazilianët, domethënë mendoj që ishin një zgjedhje e goditur e menaxherëve të cilët kishin bërë transferin e tyre. Duhet të qetë menduar ndryshe Magani përpara kësaj ndeshje, për të hedhur në fushë një skuadër të rreshtuar ndryshe, le të them, jo për sa i përket objektive që ai kishte për vendosjen e lojtarëve. Shiko, këtë nuk mund ta parashikojmë dot, por mund të themi që mund të ketë një strategji tjetër, le të them. Ekipi, shiko, ekipi vinte pas fitoreve dhe normalisht trajneri. Ekipi fitores nuk është se ndryshon. Mendoj absolutisht, mendoj që ai nuk kishte formacione. Nuk kishte çudi, nuk kishte çudi që mund të merrte një rezultat pozitiv atje. Pavarësisht përballjes apo pavarësisht rezultatit, mendoj që mund të garonte si i barabartë. Dhe realisht i atill shkoi për të garuar si i barabartë. Pavarësisht lojtarëve disa gabime dhe disa momente që vendosën ndeshjen. Ndofta jo një ditë mirë ekipit Durrës. Ka pështu nëse duhet ishte treguar pak më finok Magani në këtë përballje. Për të marrë të paktën një pikë në Kukës. Gjithsesi, unë kam një shikoj, nuk është fundi, nuk është çudia më e madhe që lam 3 pikë në Kukës ose tash për zgjidhjen një ekip. Ne mësuar edhe brenda lëmë të shkojmë më lart, vinin nga gara, vinin nga kondicioni, vinin nga e qartë. Është një ekip pozitive, relativisht më i mirë se dhe nuk mund të mendojmë dot që është tash i fundi i kampionatit për një 3 pikë. Domthonë çelloi një ditë jetë mirë tota. Mund Kuksi mund të fitonte me cilën do ekip me atë rezultat, ashtu si edhe tota mund të humbise me ndonjë ekip tjetër. Por që nuk është se ishte thjesht një ndeshje, ai kaloi. Do të parë se çfarë do vjen pas. E rëndësishme është që të përbërojmë ndeshje të vazhdim dhe është ekipi të tregojë atë. Është ndeshja rast me Tribunën, po në Durrës, e cila besoi rritet më shumë nga kesën, qoftë edhe emocionale, po edhe kanë për detyrë temi të për hir të tifozëve, luan fushën e vet, mbas fundit me Kuksin duhet të marrë një rezultat pozitiv. Ndikoi le të themi incidenti mes Malotës dhe Hilës. Shiko, unë kam vendosin gjykimi. Sipas mendimit tim, nuk është të thënë, pasi të dy ekipet u dëmtuan me, domthonë u lanë me një letar më pak, por ajo që do të them unë, ndoshta nuk do të reagonte apo do të ishte treguar më finok Hilan këtë në këtë incident. Po nuk është se pati dhe shumë falë temi. Nuk po them se kush kishte falë apo kush kishte. Po në momentin që ti jeni në dezavantazh, jemi një ekip i cili në letër është më fortë. Jeni fushë në kundërshtare dhe ta lësh ekipin në letar më pak, pavarësisht se janë të dy ekipet, atë ti favorizon ekipin kundërshtar, duke qenë se është në avantazh, duke qenë se ka këto të themi lojtarë se sapo tham lojtarë të shpejt, ka ekipin që është vjen mbas gare europiane, atë në momentin ekipi më shumë dëmtohet ekipi i cili është themi Teuta se sa ekipi Kuksit. Sepse Kuksi ishte në avantazh. Ishte në avantazh, por edhe themi në letër ishte më i favorizuar, ishte në fushën e vet. I krijoi probleme Maganit në rreshtim skuadrës. Absolutisht. Më pas largimit të Hilës na fushë. Ai ndej në atë moment domethënë kur ndodhi incidenti, dilte me katën kuq, mund dilte Malota aty krep detyrën Hila, nuk do të reagonte sepse në fund fundit isha në çdo lloj ekipi, gjithë lojtarët. Ato që shpreson në momente të tilla, në incidente të tilla, në aksione të tilla të dëmtojnë ekipin, dëmtojnë ekipin kundërshtar. Gjykimi im, situata të tilla ndodhin në futboll, por mund të ishte evituar. Mund të kishte evituar dhe mund të kishte ardhur dhënë ndryshime në rregull. Ti arrit edhe barazimin më në fund. Shiko, ajo ndoshta po nuk është, ndoshta mund të ishte edhe mund të ishte për ditë të vërtet. Mund mos shkonte të mund mos dilin të dy me të kuqe, po. Gjithsesi ishte vendimi i gjestit Malotës ishte i pafalshëm, le të themi. Ndërkohë që ata kjo që edhe pyetë drejt për drejt ndikoi gjykimi apo s'ndikoi gjykimi në takimin mes Kuksit dhe Teutës. Shiko. Ndoshta ndikoi, themi rezultati i Hilës nuk ishte aq i rëndë sa veprimi i Malotës.
Kjo ishte ideja. Ajo që e tha Shart, ajo që duhet bënte Hila mos reagonte. Nuk reagoi Hila. Sido që tjetë, arbitri pa diçka dhe dha karton. Ka pa në ndra në arbitri. Ndoshta. Atëherë, ekipi Dursak mund të kthente rezultatin, nëse do kishte mund të mos ndikonte domethënë kartoni, por edhe mund të humbise përsëri, nuk është thënë. Kështu që deri në atë momente dhe diku ishë në lartë ekipi vendor. Te u tani fill mbas ndeshjes me Kuksin, pikrisht gjatë kësaj fundjavë, do të luaj, do të presi në fakt në stadiumin Niko Dovana, në shtëpinë e saj, do të presi tribunin. Një skuadër e ngriturisht, as le të themi, sepse edhe aty ka patur rotacion të madh përsa i përket plotësisht. Zhvilluar profesionistë gjithë ekipi. Dyta ka ngel nga ekipi. Si e parë shikon këtë përballje? Çfarë duhet bëjë Teuta për të arritur këtë suksesi? Sepse një tre pikë do ta ndihmonte shumë skuadrën e Maganit për të ecur drejt objektivave. Realisht u kam besim që ato do dalin në një analizë të thellë dhe mendoj që mund të reflektojnë shumë mirë në këtë ndeshje. Po t'i referohemi ekipit kundështar me të dhënat që ka, me lojtarat organikën që ka brënda, mendoj që ekipit Durrësit në të gjithë komponentë është më lartë dhe kam përshtypjen këta anë pozitive që ka do t'a shfrytëzoj atë ditë në fushën lojës. Po t'i referohemi dhe reparteve dhe individve dhe lojtarve, mendoj që Durrësi është pak më lartë. Mendoj, përfshi këtu dhe eksperiencën që ka në Super League, sepse është goxha e qartë, dhe ekipi kundështar normalisht vjen me inferioritetin e të qenit, domethënë i ri në familje dhe normalisht mendoj që mund ta ketë shumë vështirë për ta kaluar këtë pjesë. Do të thonë që ndoshta do vendos eksperiencë apo edhe themi ke Teuta ka një ndërtanjet më të mirë për momentin që është Magani. Po që edhe ekipi Pukjanu kurse këto më ka bërë gjë ndërhyje në merkaton. Mendoj që është momenti i eksperiencës për të bërë diferencë. Ndoshta ka krijuar një ekip lezetshëm me Tiranën, domethënë ishte një humbje themi aksidentale, pasi bën lojë shumë bukur dhe ishte në disa momente ndoshta edhe në atë ndeshje ishte ndikimi gjykimit që vendosi fitoren e Tiranës. Le të themi një sezon i parë gjykimi Ani ka qenë në nivele të larta të kënaqshme le të themi, por këtë sezon duket se arbitrat e kanë filluar shumë keq. Ka patur gabime që kanë vendosur edhe rezultatin e ndeshjes. Jo vetëm një më lartë ndeshje Vllaznia me Partizani. Vllaznia me Partizani, Kuksi për mendimin tim, në gjykimin tim ndikoi drejt për drejt në rezultat, sepse po ta analizosh thellë ka Jemini gaboi shumë rënd aty, por gjithashtu edhe Tirana javën parë fitoi në sajt arbitrit, le të themi. Me sa duket dhe si puna skuadrave që përmendëm më lart. Nuk janë konsoliduar akoma as arbitrat. Nuk janë të konsoliduar mirë ashtu apo. Edhe arbitrat. Shpresojmë të arrijmë shpejt formën sepse edhe kampionati. Edhe arbitrat kanë përshtypjen që nuk janë konsoliduar mirë, nuk janë domethënë nuk janë përshtat mirë në këtë kampionat, në këtë fillim kampionati. Duhet pak kohë atyre të reflektojnë dhe të mos gabojnë në vendime të tilla. Megjithatë kam besim ke komisioni i disiplinës në federat, cili mund t'i domethënë mund t'u tërheqë pak veshin le të themi dhe gabimet të jenë më të pakta gjatë. Jo sot jemi në një moment që arbitra ka shumë dhe konkurrojnë shumë. Paktën vet personalisht njoh shumë arbitra të cilët garojnë për të qenë pjesë e Superligës. Superligës apo qoftë edhe kategorisë parë, kështu që është një shans i mirë që t'i jepet dhe atyre që nuk patën mundësi për të mos të shikojmë të njëjtat xhaketa të zeza çdo ndeshje. Po është një moment që mund zgjidhen arbitrat ka plot, domethënë kërkesa është shumë e lartë, domethënë dhe edhe mund ndron. Konkurenca e bën absolutisht. Hajde do të vlesoja Andi Koçin nga Durrës, i cili në shumë ndeshje të rëndësishme është ka qenë decisiv dhe po dhe shumë bukur mund të jetë afrimi i tyre mund të jetë shumë efikas. Absolutisht. Domethënë sepse nuk mund ta zgjidhësh dot gaboj me dashje apo gaboj pa dashje. Domthonë ato janë institucionet në federatë që merren me këtë punë, janë të caktuara. Dhe ne lexojmë ndeshjen nga jashtë dhe shikojmë që një pjesë e gabimeve ka qenë me dashje. Do të paktën edhe me Tirani duket qartë që ato kanë një tendencë. Dhe po ti referohesh një në ndeshjen Partizani me Vllaznin, ishte një prekje topit me dorë që për mendimin tim nuk kishte penallti dhe ishte sepse lojtari nuk po i drejtohesh po. U pa qartë, po dilte në ansore, në fundore dhe aq më tepër që topi shkoi në karambol me lojtarin tjetër. Pra nuk pati të bëj fare me lojtarin i cili
Ajo ndikon rezultatin, plus edhe ndikon direkt rezultat. Po kibe shkodran për të thënë për shumë minuta, por edhe gati 10 minuta nuk vazhdojnë ndeshin, por dhe do isha shumë kurioz se si arbitri mund ta interpretonte këtë penalti. Do isha shumë kurioz. Vetëm arbitri në atë moment mund ta gjykoj, sepse qoftë nga ana si tifozët Shkodran, si ne që pam nga televizori, ishte diçka që sërse çfarë do lloj gjë mund të ishte penalti dhe i kushtim nuk mund të jepesh. Dhe para ndisha shumë kurioz dia si justifikon këtë vendim arbitri. Si e ia kjo që Moviola më pas tregon qartë që ai ishte një gabim. Gabim, domethënë pse mund ta quash të gabim njerëzor, po s'mund duket se gabim njerëzor jo. Mendimi im. Vlen për t'u pa pastaj se si do të procedohet. Jeton ti si mendon se mund të shkojë ekipi Teutës për gjatë sa fundjavë? Në fakt jam optimist për ndeshjen me Tërbunin. Ka ardhur në momentin e durë, le të themi pas humbjes Kukës. Ndoshta ishte ekipi më i mirë që mund vinte për ndeshjen me Tutën. Atëherë them që Magani ka një ekip relativisht të lirë, por ka një ekip gojat, themi, për mua është një ekip që është ekip simpatik. Është ekip i cili luan, është ekip i cili ka energji. Pavarësisht të humbjes me Kukësin, besoj që me Tërbunin do... Nuk është vë humbja botës, ta dhe... Absolutisht, pa me ndeshën me... është një ndeshë, atë një ndeshë mund të humbë basë Kudjunën. Ke shofim Juventusin e madhë që bashkë zënë me Kjevën në Torino. Do të prekin pak pas, vetëm i pika Juventus. Absolutisht. Nuk do të thojë këte që me ndoshë e ishte kundërshtare më favorit, më i mirë, më shumë që të jepte të utës atë të harat në ndeshën me... Shumë terapie që mund t'i bëhet ekipit Durrësit në basë të humbje. Terapia më mirë kam bështipin e ekipit të utës. Të utë e njësë shumë mirë kampionatën edhe mund t'ishte... Edhe pse bërë humbje në shpërsërish me 6 pikë. Sa t'i vitë reshtë që Durrësit e njësë shumë mirë kampionatën. Shiko, kam përshtypjen si vetë sa vitë sezoni, ky sezon është më ndryshe, pasi ka katra një tjetër kanë një ndërtrajnim më të mirë aktualisht themi se mund të kemi në tregun shqiptar, ka afru lojtar relativisht i mirë dhe punëtor. Mund të them më shumë punëtor se sa themi të kapim atë të mirë dhe me emër. Jam i bindur që lojtarët që janë aktualisht në dispozicion të Teutës gëzojnë një formë shumë të mirë fizike. Faktikisht kjo është vërtet, duke referuar dhe moshës, infermeria është e boshatisë, le të themi. Duke referuar dhe moshës, kanë goxha është një sukses në vetë i stafit drejtues, të cilët e mbajnë infermerin gjatë gjithë kohës bosh. Pra traumat, dëmtimet nga ngarkesat nga faza përfitore janë zero. Faktikisht tregon që ekipi stërvitet shumë mirë. Është një tregus shumë i mirë kjo dhe për stafin drejtues dhe për faktin se kanë dispozicion përgatitës atletik më të mirë të Shqipërisë. Dhe është ajo që për ju po thoni dhe unë do ta përforcoj akoma më tepër mendimin. Nuk desha të dal me ka 6-7 sezone që të gjitha skuadrat në Superligës gjatë fillimit të kampionatit krijojnë probleme në dëmtime për shkak se kanë mbi ngarkesë le të themi gjatë fazës përgatitore, do të thotë se mos nuk ndodh. Mos llogaritja mirë ngarkesave të çon në trauma dhe dëmtime. Çon në trauma. Po. Kjo është shpreha më e mirë mendoj unë. Sepse duke llogaritur ngarkesat mirë, asnjëherë nuk kemi trauma të sportistit. Gjithmonë mbi ngarkesat të çon në stërmundim, si rrethoi stërmundimit vinte dëmtimet. Donë kjo gjikoj unë që është më e drejta. Dhe fakti që lojtarët domthonë janë në formë shumë të mirë, tregon që cilësitë fizike atyre do ato gëzojnë cilësi fizike shumë të mira. Dhe lojtar relativisht moshë shumë të rënë, 22-23 vjeçar. Po pikërisht dhe nuk gjikohet çalimi i ekipit në përgatitjen fizike. Çalimi i ekipit, mendoj unë, vlen pak për të theksuar pjesa e të qenit më experience, më i rafur me tapetin dhe për të përballuar kundërshtar, cilët kanë një përgatitje apo një nivel të ndryshëm. Ai është ai, do të ka bënë një dësorje bukur themi të experience me energji. Magani ka thënë se unë nuk kam asnjë nuk tentoj të marr emra, marr lojtar punëtor, marr lojtar të cilët japin në fushë dhe jo kanë emrin. Një plus tjetër, gjykoj unë që trajneri i shquhet për shpirtin e lartë të garës, për motivimin, kosisë përgatitjen. Dhe kam përshtypjen që mund t'ia transmetoj ekipit, domethënë në mënyrën e vet. Kjo është arma më e fortë e teknikut Magani. Dhe është një tregus shumë i mirë kjo që mendoj që mund t'i vlej dhe mund ta përkthejmë pikë. Sepse kampionati dihet formula kush mbledh më shumë pikë ka suksesin. Le ta lëm pak pas, të kalojmë pjesën e dytë të emisionit, do të flasim pak për ekipin ton kombëtar, i cili në datën 8 tetor pret Serbin në Elbasan Arena, një ndeshje të decisive për kujdesin tan. Ndërsa 4 ditë më pas ne udhtojmë drejt Armenisë për të luatur me vendas të atje në ndeshjen për mbylljes të këtyre eliminatorëve. Shqipëria, le të themi, ani holli një hap të gabuar ndaj Portugalisë, ndonse të gjithë menduam
dhe nuk na u besonte edhe ditën e dytë mendonim se ne kishim marr barazimin. Ndërkohë që në sekondën në minutën e fundit të kohës rregull, të kohës shtesë le të themi, u ndëshkuam. Si presim ani këto dy ndeshje? Dhe sa mundësisht të pyetja direkte, ka Shqipëria duke përjashtuar këto dy ndeshje që lan pas për të shkuar direkt e para ose e dyta e grupit në Francë? Atëherë ne bashkë nga kjo studio kemi diskutuar mundësitë e ekipit tonë kombëtar, domethënë për arritjet dhe ecurit. Mendimi im personal, gjykoj në lidhje me ndeshjet me Portugalinë apo me Danimarkën, të paktën me ndeshjen me Danimarkën, gjykoj unë mendoj patëm një shtrirje të skuadrës në fush, domethënë shumë të mirë, pavarësisht gabimeve apo defekteve të cilat nganjëherë dhe fati, domethënë lloj lojës, Brazili dhe gabor të tilla. Por që të pretendoj me një skuadër në këtë moment që jemi aktualisht, gjykoj që duhet të organizohemi në të gjithë drejtimet. Që do të thotë, ekipi tenton të rindërtojë një lojë nga krahët, që normalisht për një pjesë duket efikase, për një pjesë tjetër jo. Tenton të mbrohet, domethënë në blok shumë mirë dhe arrin deri diku. Por kur të diskutojmë mbrojtjen e ekipit, mendoj që duhet të kemi parasysh gjithë komponentët mbrojtës, sepse normalisht po ti referohemi danezëve, nga goditje standarde, domethënë pothuajse dolën fituan, jo fituan të gjitha, kërcënuan shpesh. E kanë ndjekur ndeshjen nga afër dhe asnjë dy luftim i ekipit ton kombëtar nuk u fitua. Të gjithë u morën nga danezët. Madje në shumë raste ishin me fat. Pra një armë fort që ato e shfrytzuan dhe na vënë në vështirësi pavarësisht fatit që nuk psuam gol, që nuk morëm gol. Edhe forma e shkëlqyrë të portierit. E qartë, ishte Berisha absolutisht. Ndërtimi i skuadrës, domethënë lë shumë për të shëruar gjikojon në mesën e fushës. Sepse humbim shumë shpejt topin. Nuk mundemi dot të ndërtojmë një aksion. Do është ta mos afrimi mehës. Është një i Ramos apo do të dalë dhe ke emrat konkret, po gjikoj në tërsi. Në parim, do në tërsi skuadrën. Mendoj që në Danimark po traneri bërë një zgjidhje shumë të mirë me ndryshimet që bëri. Dhe faktikisht ndryshimet ndryshon rrjedhën lojës dhe ishin të goditura. Do të mos të goditura. Për sa i përket ndeshjen me Portugalinë, mendoj që duhet ta kishin fituar atë ndeshje, sepse normalisht në minutat e fundit ne ishim pak më lart. Çdo skuadër kur shikon që rezultati po shkon drejt barazimit, marrën një pike, nuk mund të humbim do 30 sekonda të marrim një gol. Eksperienca në këtë mes, mos përqendrimi i lojtarëve apo një gabim direkt i lojtarit mbrojtës Lerik Cana, normalisht mund ta kishte evituar atë largim të topit në një mënyrë tjetër, sepse kam përshtypjen nuk qoftë ta çonte topin tribun, s'kisha si lloj problemi. Jo, edhe këtë nuk mund ta themi dot, sepse nuk na lejon edhe profesioni që të goditë topin tribun, diçka jashtë, por me ndeshjet që i kam mbisupe, me eksperiencën që ka, mund të bënte një zgjidhje tjetër, por jo atë zgjidhje që bëri, të cilin ndërzohet të top, domethënë me një gjys pasimi, domethënë fatale. Disi me fat topi se sa të ishin kënd. Jam dakord deri këtu me ty, edhe pse normalisht nuk thua të kështu. Dakord, po përdor tema të gabuar, po gjithsesi në tribun, domethënë, po mendoj që mund të kishe bërë një zgjidhje tjetër. Sepse ishin fiks 30 sekonda për të mbyllur ndeshjen. Ndoshta edhe mos afrimi në kohë i sulmuesve që ishin domethënë të përfaqësuar në zonë. Dhe nuk ishte duke u referuar si zona, domethënë zona e repsisi, zona ku ishin gjithë lojtarët danë, portugezë ishte bosh. Le mos ta marrim ani këtë. Të lutem ta mbaroj. Të përmenda ndeshjen Danimark, kutisi skuadër dhe gjithë dy luftimet i humbe. Dhe normalisht për të analizuar një ndeshje, ka përshtypjen nuk është diskutuar, është analizuar absolutisht po. Por ideja ishte që si ti evitonin këtë goditje. Pra jo t'ia dhuronin ne kundërshtarit. Pra ishte një moment që a është mundësia më e mundur domun ta evitojmë këtë goditje këndore. Por gabimi ishte domun fatal, të cilët ne u dhurojmë kundërshtarit një goditje të tillë. Sepse me aq pak sekonda mund të përdorje faulla taktik, mund të përdorje mbajtjen e topit në zonat e vdekura pastaj. Jo, mbajtjen e topit në zonat e vdekura, të cilat mund i japësh kohë, domethënë sekondave të ecim përpara dhe mund dilim me një pikë shumë të kënaqshëm në shtesë. Do ta kishim vënë Portugalin nën presion për të fituar me do e mos me Danimarkën në Lisbon. Dhe mos harrojmë një fakt tjetër që ekipi jon kombëtar gjithmonë kur gjendet në befasi, mbrojtja, reparti mbrojtjes, gjithmonë ka vështirësi shumë të mëdha. Po ta vësh re, domethënë portugezi doli disa herë në kontrasulm dhe na vuri shumë vështirësi. Fatin në minutën e 60 diçka e tillë, nuk na dëmtoi me gol. Me parabolën. Me parabolën që mund ta kishte kthyer në gol.
Jeton si e pret ndeshjen me Serbinë në Elbasan Arena. Ndeshja e parë shkoi shumë keq dhe ne kishim parashikuar edhe në këtë studio që gjërat nuk do të shkonin mirë. Si pritet ndeshja e kthimit. Përveç atmosferës që do jetë në Elbasan Arena, shpresoj që të mos ketë incident apo mos përsëritet ajo Beogradit. Pavarësisht se do ketë masa sigurie, do ketë kontrol. Sa dy masa të sigurisë janë marrë që në këto momente sepse çdo bilet po shitet me emër mbi emër. Çdo individ do ketë kartën e identitetit dhe nuk besoj që do ketë probleme. Shpresoj mos ketë. Opinioni është se edhe probleme dhe incidenti edhe në Beograd edhe nga jashtë stadiumit, nuk janë nga stadiumi. Po, edhe për më tepër plisat e Kosovës, të cilët njihen si tifozë më të zjarrt, ultrasit e ekipit tonë kombëtar, kishin bërë deklaratë kujdes. Duhet të kemi kujdes. Sepse humbja na i shkatron gjithë ndeshjeve, domethënë është kapitullon edhe ëndra ekipit. Ne shpresojmë që në fushën e lojës të japim maksimumin dhe të jemi në atë ndërcinë e duar, pasi ekipi serb në emër edhe në cilësi është shumë më lart se sa ekipi jon kombëtar. Mos themi që në grupin ton ishte themi për ashtu disa lojtarë të Portugalisë, ishte ekipi më shumë lojtarë më të mirë. Ata që do bëjnë ekipi serb, themi mbytur të mbyt, por është edhe inati i ndeshjes së Beogradit, dhe besoj do luajnë me, themi, me siç e shpreh me shpirt, si është për prish punë Shqipërisë, sepse në ndeshjen me Armeninë dolën nga zona e ftohtë, dolën nga se ishte me minus. Por që besoj do japin maksimum në fushën e lojës. Shpresoj që të njëjtë gjë bëjnë lojtarët tanë dhe të kenë atë përqendrim, mos bëjnë gabimet të cilët bën në ndeshjen me Danimarkën në shumë raste, ashtu edhe me Portugalinë. Me Portugalisë. Sepse një gabim tillë janë letatë se janë letatë cilët e shuzan maksimum rastet tilla. Mundësitë në anën matematikore si mendon se mundësi duhet të veprojë Debiazi dhe edhe ekipi ynë kombëtar. Në këto dy takimet e mbetura duke marrë parasysh edhe faktin që Danimarka luan në Lisbon. Jo, deshën e saj të fundit. Mundësit janë dy. Në rast konkret ekipi i Serbisë ka dy mundësi. Për të marrë pikët dhe për të nxjerrë atë inat të asaj të ngjarje që u zhvillua, cilën ne kemi diskutuar këtu në Beograd, dhe mundësia tjetër është për të promovuar ekipin kombëtar me lojtarë të cilët mendon t'i afrojë. T'i japi një mundësi për shembull në këtë ndeshje sepse ka përshtypje. Nuk besoj se do gjej ndeshje me Shqipërinë, nuk do të zgjidhë Shqipërinë për të promovuar lojtarë. Jo, shikoj. Ishte shumë mirë kështu, po nuk ka përshtypje se jo. Jo, të çon logjika. Ne shpresojmë që ata që mund promovojnë mos promovojnë pikërisht me Shqipërinë, se do ishte problem. Të çon logjika thjesht në këtë mendim, në këtë perceptim. Por mendoj që nëse ato do të bëjnë këtë zgjidhje, kanë përshtypje një ide shumë mirë për ne. Të cilat ato pjesë lojtarë që i kanë të grumbulluar klubi, mund t'japin një shans për t'u aktivizuar dhe ne mund të marrim atë që duam, mendoj personalisht. Pastaj pjesës tjetër, me gabimet që u shfaqin në dy ndeshjet e fundit, trajneri ka përshtypjen që mund t'i evitojë ato mënyrat e sidomos pozicionet goditje të topit standarde, të cilat ekipi jon kombëtar i vuan. Edhe rastimi mbrojtës së shumë nuk ishte në... Ndonë se kemi lojtar shtat lartë... Në linjën e vetë. Jo, realisht në ndeshin Danimarkë mbrojtësit, dhe më dhe në ekipin tërsi, dhe më dhe në dëtyrat mbrojtës se u tërgua shumë i sakt, por realisht reparti mbrojtës u tërgu shumë decisiv. Dhe më dhe në pothuj se në gjithë dy luftimet, dhe më dhe në tërgu i sakt. Dhe fakti tërgon që nuk morëm gol, do thot që ishim shumë lartë. Gjithë ekipin dëtyrat mbrojtëse. Kurse në ndeshjen me Portugalinë ne diskutuam domosdoshmë gabimet që ishin të pafalshme dhe mendoj që në ndeshjen me Serbinë mund t'i evitojmë këto gabime, mund t'i evitojmë shumë lehtë, por ajo që është kryesorja më trëm pak dhe trusnia e ambientit që do të krijohet, atmosfera, një dhe me dojmë mos marrja e pikëve. Kjo do të jetë kam përshtypjen vendimtare në këtë ndeshje. Serbia do luajë thjesht për bërë ndeshjen dhe mund të vazhdojmë të kemi presionin e madh të tifozërisë, presionin e madh të marrjes pikëve, nuk mund ta anashkalojmë as të parën as të dytën ka përshtypjen. Këtu mendoj që do të duket qartë dora e trajnerit, të cilën ne të gjithë si kombe kemi ngritur kaq shumë. Kjo do jetë ndeshja e tij decisive për të parë se sa mund ta drejtojë ekipin në një moment kritik. Pra, ndeshja më së si mund ta drejtojë këtë skuadër në këtë moment. Është një moment kritik apo jo? Për të gjithë, ecurinë e ekipit kombëtar dhe për të parë trajnerin domosdhem dhe për të parë më mirë trajnerin në këtë situatë vështirë. Je thon? Ajo ndeshje jam dakord me atë që është besoj ndeshja do vendoset nga trajneri. Se si do përgatis ekipin, si do rreshtoj ekipin, por dhe çfarë ngjitje do i kaloj ekipit. Sepse ekipi serb vjen pas një lloj objektivi, nuk ka asnjë ngarkesë.
Ndërsa ekipi i jon kombëtar do ketë gjithë nga kesën e mundshme, qoftë nga ana e tifozërisë, por edhe marrë spika. Sepse një humbje për bazim me Serbinë do të ndikon të gjitha, sepse nuk e di se si do shkojë ndeshja me Armeninë, apo si mund të shkojë edhe ndeshja me Portugalinë, sepse nuk është habi që Danimarka të fitojë në Portugali, por derisa fituam zënë, nuk është habi që të fitojë ekipi danez. Kështu që një bazim ekipit danez në Portugali do na bënte detyrueshme një fitore. Kështu nëse ne nuk marrim fitore brenda në fushën tonë me ekipin serb do likon shumë gjatë në ekipin tonë. Pasi ekipi do të ishte çështje ambitore, Danimarka të barazonte në Portugali dhe ne të fitonim kundra Serbisë dhe të kualifikohemi automatikisht. Ajo pastaj ngelet për të parë në fushën e bletë, por ajo çka dua të them se është ndeshje, do jetë ndeshje shumë e vështirë, të cilat besoj do vendos, shpeson mos vendos nga momentet nga epizodët, por që në them që do zgjidhin momentet. Jo, nuk është se do ketë lojë shumë fizike, do ketë lojë shumë ashpër, pasi shuan lojtarët e kombëtarës serbe për lojë fizike dhe për lojë të ashpër. Dhe janë shumë të fortë në dy luftime. Më sarëm që janë lojtarët e cilët luajnë në kampionatën anglez. Ani më mirë të marrim 3 pikë ndaj Serbisë apo më mirë të përqendrohemi dhe të mbledhim të gjitha forcat për t'ia marrë Armenisë, duke marrë parasysh faktin që është pak më e dobët, le të themi, se Serbia si skuadër. Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet. Dhe nëse nuk mund të gjykojmë dot, domethënë që të përqendrojmë forcat tek Armenia dhe të shfrenohemi tek Serbia. Mendoj që çdo ndeshje ka rëndësinë e vet dhe pikët janë të domosdoshme edhe në Armeni dhe në Shqipëri, domthonë këtu në vendin tonë kundra Serbisë. Domthonë të dyja ndeshjet janë decisive dhe nëse do të arrijmë marrjen e pikëve do jetë sukses shumë i madh. Jo, nuk është se ekipi armen ka, nuk është më i dobët se ne, jo, absolutisht, sepse ka edhe ekipi armen ka lojtarë shumë shpejt, ka lojtarë të cilët bëjnë diferencën në zgjidhjen ndeshjes. Mos harrojmë që ka lojtarë të mundët, ka lojtarë të cilët luajnë në serinë B të Italisë, pavarësisht se seria B ka një nivel, ka lojtarë të cilët luajnë në Francë, ka lojtarë që luajnë në kampionatin belg me Anderlecht, kështu që nuk është se ekipi. Por realisht për momentin ekipi jon ka më cilësi. Absolutisht, përdesa, çka. Por duhet të kujtojmë ndeshjen e Elbasanit, se na favorizohet në ndeshjen e Elbasanit. Shqyqy që doli lotari jamen me të kush dhe në atë moment thejmë deri diku, pavarësisht për kërkonim golin, a ishte vendimtar në fitoren tonë. Nuk është edhe në Shqipëri, Armenia bëjnë një lojë shumë bukur dhe madje edhe në fund, pavarësisht se kalon në avantazh, mund të na barazonte. Mësarim në minutën e fundit, ishte rasti pas e Armenisë që lishkojnë në... Me gjitha të kam besim që mund të marim rezultat pozitiv në Armeni. Në Armeni? Nga përbërja ekipit, do më dhe në kemi gjithë shanset, gjithë mundësit që mund të dominojmë dhe mund të fitojmë ndeshje. Më shpesoj që të ndodhë dhe kjo që të ndodhë me Armenin, që ekipi Armen të provojë letarë të rije dhe të bëjë eksperimente me Shqipërinë. Do, se kjo mund të ndodhë, sigurisht. Se edhe në qofë se kjo provë bëhet me ekipin sërbë, të asigurë që letarët e cilit e në zërbë dëlluën më shumë se sa ekipi parë. Dhe më sërëm që letarët e zërbë janë letarët të sëri sa dhe të kampionatë të francesë. Ky tre pikësh në Armeni mund të shërbej dhe nga nga psikologjike për të qenë më të qetë, për të qenë më... është ndeshja parë është faktikisht në Elbasan. Në qofë ne mbyllim punët në Elbasan, atëherë do ndeshja me Armenin është ajo temë që është çështje ambitore. Është thjesht miqësore. Le dalin si dalin, nuk ka asnjë problem rezultati. Nuk na shërben. Mendoj që ne varemi tashmë edhe pak tek ndeshja e Lisbonës mes Danimark mes Portugalisë. Sepse ne dha pozitivi danezëve na bën të durueshme dy fitore. Pra ne po bëjmë më lart. Ne për të prekur këto kombëtar në arkun e 4 ditëve, duke marrë parasysh që të japësh maksimumin ndaj një Serbie në vendin tënd dhe pasat le të themi në një mënyrë edhe hakmarrje ndaj ekipit serb. Ndoshta ne mund ta afrojmë dhe mund ta perceptojmë në këtë mënyrë, por ndoshta mund ndeshja mund të jetë shumë e qetë dhe mund të shkojë nga dy nga shpritet. Nuk është, shikoj. Ndoshta rrëdhoja gjërave, ndoshta edhe ajo kalimin e disa shkallë, zhurma që u bën, ndoshta mund ta ndryshojë edhe kompletë sfinën e ndeshjes. Kjo do ishte për të mirë në futboll, sigurisht, por është gjë të keqe, ishte thjesht shumë mirë. Por megjithatë ne kemi maksimumi edhe 4 ndeshje janë. Duke marrë parasysh edhe play-offin, sepse automatikisht ne ndodhemi në play-off. Nëse do ekipi më i tretë më mirë, nuk është sepse ne favorizohemi nga që kemi duhet të marrim rezultate pozitive në të dyja takimet që dalim me treta më e mirë. Megjithatë rrugtimi kryesor i ekipit kombëtar është marrja e 3 pikëve të para. Ajo duhet përcaktues vendimtare për të parë ecurinë më tejshme të ngjarjeve. Që mendoj, domethënë me potencialin që kemi me një mirë menaxhim të 90 minutave mund na çojë në rezultat pozitiv.
duke pas parasysh dhe mënyrën e shtrirjes së ekipit në fushën e lojës. Një mendim im personal ishte vetëm përgatitja e ekipit nga ana psikologjike dhe teorike në mirë vendosje përse i përket pozicioneve standarde, cilat ne realisht jemi të thyeshëm. Gjendja psikologjike do të jetë dëmtare në të përballjen. Jo pse morëm golin nga pozicion standard, por duke pas parasysh të ndeshjet e tjera, e thash më lart, që nuk arrim dot të dalim fitimtar në dy luftime. Sa gjelë gjithë tjetë verset, ti urojmë komtarës tonë të futbolit suksese në dy përbalet e arqme dhe Andra letë vazhdoj për shkuar, për turtuar drejtë Francës. Shpesë më të gjelë dhe mëndër. Qeshore në arqëm, edhe kam përshtypje se ne do t'jemi në Francë. Sepse po t'kesh parasysh, është kryera një atmosferë shumë, një trysni shumë e fort. Faktikisht, mua për më gacmon dhe desha ta bëja këtë pyetje se si do ndihen shqiptarët në rast të një skualifikimi të ekipit të lojtarë. Këte desha thosha, është kryera një loj atmosfere, ku do në ambjente, do më thënë flitet me një eufori shumë të madhe, do më thënë... Kemi kryera të bindi që ne kemi pranë. Eshte e parë që jemi ka shafër një kualifikimi. Dhe kjo nuk ndodhë dhe më Shqipërinë, gjithë trevat shqiptare. Do më janë gjithë, ka një dëshirë shumë të madhe. Si do mos deja me Sërbini i bashkoj shumë trevat shqiptare. Kjo ishte ajo me... Ndo është ajo ndeshje bërimis, pasi zgjohet pak atë patriotizmin e disa lojtarëve të cilët nuk përpranonin të vinin në ekipin kombëtar. Po, ata si situata është krejt ndryshe, është e qartë, thonë. Po, mos harrojmë që kemi një Island e cila është më pak se gjysmë e Shqipërisë, është kualifikuar me pikë plota dhe me kundështar si Turqia. Zotri, leti urojmë kombëtarës suksese në këto dy përballje dhe të letë ndalemi pak tek në këtë pjesë të fundit të emisionit tek kampionatet europiane, të kampionatet e shteteve në Europë. Fillimisht leta fillojmë me derbin Milan-Inter, i cili djenë darke u fituan nga skuadra Zikarter, me gjitha taj që një përbalje super, një ka munguar kampionatit, apo derbit në Madoninës, nëse nuk ka boj ani, kjo përbalje ka që ashtë. Komentatori sa një gjithë bukë në film të ndeshë, sa të paktën është një në këtyre emrat, një në këtyre letarë, një në këtyre ato temi, që do të mund të jenë ikonë të cili mund të bëjnë derbin. Pasi në 2-3 vite të fundit, si Milan apo dhe Inter kanë qenë theme ekipe... Ashtë para qitur me jerë pa kualitete? Nuk ishin kualitete, po dhe nivelli, dhe më nuk është... Jo vetëm në ndeshën në derbin, po dhe në ndeshën në vazhdim në kampionatit. Brëm ishte në ndeshë shumë bugin, në ndeshë cilë besoj, përvërsisë u fituan nga Inter, ishte në pak më shumë në presi ekipi i Milanit. Kjo më shumë raste, humbi disa raste të pastra Luis Adriano, kishte, temi, një sulmues tjetër, më i ftohtë mund të themi mund të shkojë rezultati 3-0 në favor të Milanit. Rikthimi i Balotelit? Balotelli është Balotelli. Nuk është se ai Balotelli i cili luante me Interin, i cili luante me Cityn apo ku diun me Liverpoolin, ai besoj ndoshta bën një ndeshje të mirë dhe të dialloz 3-4 të tjera. Është lojtar i cili vendos, është lojtar shumë potent, është lojtar i cili ka goditje standarde dhe goditje do të them nga çdo pozicion i fushës. Po që është lojtari i cili të lënë baltë. Shiko, përsa i përket ndeshjes, do të shtoja diçka, përsa i përket ndeshjes mërëmshme, pam dy skuadra të cilat mënyra si e kërkonin golin nuk kisha dakord fare, sepse u tentua gjatë gjithë kohës me goditje jashtë zone. Do të goditje nga zona 16-es, do të thënë në sfushë, që për mendimin tim disa goditje mund t'u evitonin, mund t'u kthenin në pasime, cilat mund t'i shërbenin ekipin. Mund të shërbenin ekipit. Po jashtë zone, do të thonë disa vertikalizime topit që nuk dhan frute dhe nuk e di pse kërkonin atë mënyrë. Ekipi, lutem një sekond, lutem. Dhe ajo që më bëri përshtypje, niveli i lojtarëve ishte pothuajse i barabartë. Nuk pam në të dy kampet. Nuk pa, po, qartë, në dy kampet. Parë që dominoi pak Milani në qarkullimin e topit, në marrjen e hapësirave, do të thonë zënien e territorit, në shtytjen e skuadrës përpara. Më mungoj ajo elementi të cilët pas disa raste kur lojtar të ri, domethënë lojtar të jo shumë të afirmuar, me një të prekur domethënë ajo është kryesore në futbollin italian, domethënë fitimi i faullit, domethënë po fitimi i metrave. Fitimi i metrave, po nuk pashin lojtar të cilët bënë një stallon, bënë një driblim, bënë diçka të bukur domethënë të tipit të po kujtojmë në fakt të shiko, në kohën e Shevchenkos, do nisja në kohën e Zedorfit, lutem një sekond. Në kohën e Ronaldos fenomenit, kur aktivizonin, mora këto emra sepse kanë luajtur për këto skuadra. Më mungon kjo pjesë. Pash lojtar pothuajse të barabartë, dhe Balotelli, domethënë që për mendimin tim ka probleme me veten, nuk dha
domethënë thjesht një emër që I kamufluar më shumë nga mediat se sa realisht në fushën e lojës. Tregon fushën e lojës. Po, po të shikosh dhe kam përshtypje Baloteli, domethënë po të lexosh këto revistat, domethënë më tepër e shef në pjesën e showbizit se sa në anën personale si një sportist për të shërbyer skuadrës apo klubit ku ai është. Ekipi ky është problem, kam përshtypjen që vjen nga faza e embrionit, nga faza e rritjes, zhvillimit apo marrjes së jo, do të thotë te pjesa e apo vetë para të spektaklit, do të thotë këtë. Inter largon tre fantazi si Shaqirin, Hernanes dhe Kovacic dhe afron me Kafron Filipe Melon dhe në mesfush të rreshtuar kemi në fush me Del Guarin dhe Filipe Melo, cilë janë shkatruas. Dhe ka si fantazie, a pikërisht çfarë fantazie mund të shikosh aty? Pra më kupton, nuk kjo është ndërja ajo ndesh. Ndoshta ajo diçka ajo gjë. Ndoshta filozofia e Interit, duke qenë se sezoni shkuar kishte me fantazis, kishte me driblime, kishte me ekip që bënte lojë të bukur, nuk arriti rezultate. Ndoshta si vjet e provojmë me muskuj. Provojmë letar që janë shkatruar, me letar potent dhe ishte pikërisht kjo gjë që ekipi paktën ekipi Interit me Guarin apo edhe me Filipe Melun që tentonte nga jashtë zonës të godit support. Do të më bëri përshtypje kjo, do të gjithë goditjet nga jashtë zonës. Po që edhe goli erdhi nga një goditje e tillë. Domthonë, tash gjush Guarin është tipik i lojtarit i cili merr kraun ose domthonë në momente specifike godet nga jashtë. Dhe shumë rrallë golet e Guarin janë në zonë. Po them shumë rrallë. Ai gjithmonë godet nga jashtë dhe ka një goditje potente. Po është lojtar tipik i këtyre goditjeve. Në disa raste mund të evitonin, mund të fusin zonë me pas me dobël pas, mund të bëjë një, domethënë diçka që mund të ne kishim edhe Luis Adriano i cili u fut 5 herë, domon doli tek për tek me portierin dhe nuk realizoi as nuk domon as godit, më sa goditse portierin sa. E njëjta situatë ndodhi edhe me Icardin apo ja. Ishte një, po them që Milan kishte më shumë raste. Milan i doli disa herë përballë portierit. E dominoi lojën dhe përqindja e marrjes topit ishte pak më në favor. Po ekipi, domthonë ekipi Interi ishte më cinik dhe ai vendosi goli i Guarin, domthonë që nisi nga kundërshtimi dhe forca dhe ndoshta edhe eksperjenca ndaj mbrojtësit. Me fitoren e brendshme Interi është ngjitur në kuatrën e 9 pikëve. Fitoret kanë qenë minimale, përgjithsesi pa shumë bujë, por megjithatë Interi ka fituar pikë të plota. Është në krye të tabelës së klasifikimit dhe ndjek Kievo me 7 pikë. Torino më pas me 7 pikë, me 7 pikë është edhe Roma, Milani ka vetëm 3 pikë, ndërsa Juventusi e ka nisur shumë keq këtë kampionat, në 3 ndeshje ka arritur ekipi i Juventusit, zonja vjetër siç quhet ndryshe në Itali, ka arritur të grumbullojë vetëm 1 pikë në 3 ndeshjet e fundit. Në 3 ndeshjet e këtij kampionati, le të themi. Një analizë shumë të shkurtër, por me një fjalë. Po shiko, në kampionat normalisht pikët janë kryesore. Nëse ne do të marrim pikët, po të referohemi mbledhjes pikëve, atëherë do të shohim suksesin përpara. Fakti që ekipi i Interit arrin të marrë pikë të plota edhe pse me rezultat minimal, është tregues pozitiv. Sigurisht. Sepse fundi e fare pikët i ka marrë dhe vazhdon ritmin. Në rastin konkret Juventusi, mendoj që një moment ndoshta jo i përshtatshëm, i favorshëm për skuadrën, një moment jo i mirë, por që domethënë është fillimi i kampionatit dhe bëm nuk mund të analizojmë dot thellë gjendjen e ekipit apo lojtarët që ato kanë. Në moment jo i mirë, ndoshta me pak kujdes, ndoshta me pak, domethënë fundi e fare mund të ka 33 javë të tjera, ka 33 ndeshje shumë ndeshje për të por gjithsesi e tregon na Juventusi në këto 3 ndeshje të para ka treguar që nuk është ai Juventusi i viteve të shkuara. Po mbase ka hequr ka larguar tre titullarë siç është Tevez, Pirlo dhe Vidal. Po shikoj se ka afër, nuk është se edhe emrat afër nuk është janë më pak, por ndoshta është edhe fillimi i kampionatit, ndoshta duan edhe kohë të përshtaten me ekipin. Ndoshta mund të jetë një se ka afër Hernandez, ka afër Cuadrado javët në vim, domethënë duke u ngritur dhe nuk mund ta gjykojmë dot për kaq pak kohë. Është në restart e sipër kampionatit. Në restart e sipër, ndërkohë që Borussia Dortmundit në kampionatin gjerman le të themi kryeson Borussia Dortmundit me 9 pikë, ndjekur nga rivali i përjetshëm, s'kishte si ndodhte ndryshe, Bayern Munich me 9 pikë. Para që më bë përshtypje është fakti që Borussia Dortmundit ka rilindur deri ku. Ka rilindur se duke marrë parasysh edhe sezonin zhgënjyes të një të vjetshmi, le të themi. Shko futbollin Gjermani, po gëzon një moment shumë të mirë. Skuadra Bayernit, skuadër e përjetshme, skuadër, domethënë që mban peshë në pothuajse gjithë Evropën. Dhe normalisht, gjykojmë që është një moment ku skuadrat mendoj që domethënë atje ka pak, domethënë mos gaboj, domethënë pak më është java mos gaboj e tret dhe pothuajse domethënë janë domethënë hapat e para ku skuadrat ndoshta normalisht ekipi i Borusjes domethënë mund
pak më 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 mund të mund të ketë treguar diçka më shumë, pak më më lart, domethënë mund të jetë më më mirë për momentin dhe i gëzohet atyre pikëve të marra të plota. Por mendoj që Bayerni domethënë mbetet pretendent numër 1 dhe që nuk nuk mund të nuk mund të është një start, është një start këtë ndryshe nga i vjeshtë me ekipet dhe të mundë. Dhe jetë një gardë deri në fund kjo jeton me të Bayerni dhe dhe të mundit. Qo, për ashtu e më sezonin e shkuar, kjo gardë ka qenë dhe më në gjithë vitet, në më stemin 10 vitet e fundit, gara ka qenë dhe me dhe mundit dhe Bayerni. Për ashtu sezonin e shkuar. Besoj që si vjetë ka kryuar një ekip simpatik ekipit dhe të mundit, ka ndryshu stafin sepse pavarësisht cilësive dhe emrit që ka ish trajneri klubi i Dortmundit, domethënë trajneri ka ardhur me frymë tre, ka ardhur me lojtarë tre dhe besoj se do ketë rivalitet. Është ekip i cili luan më shumë për spektakël dhe ai arrin atë. Domethënë krijon dhe shënon. Bile të kemi parasysh fakti që Bayerni domethënë do të gëzojmë kësaj që domethënë ka kundërshtar direkte. Sepse për vitesh domethënë që i vetëm dominonte. Atë shkëmbutesh me domethënë atë kampionatin shtatë javë para me shumë pikë. Faktikisht Bayerni Munich në tre ndeshje në tre javë të para të kampionatit nuk është se ka bërë një paraqitje brillante. Jo, ka fituar të tre ndeshjet me domethënë përveç se ndeshjen me Hamburgun ka fituar me përmbysje ndeshje të tjera. Si po, me Barcelona kryeson sërish edhe këtë sezon kampionatin spanjoll me 9 pikë, Real Madridi 7 pikë, ka humbur ndeshin, ka barazuar në ndeshin e parë Real Madridit. Më pas vjen Celta Vigo me 7 pikë, Villarreal me 7 pikë, Eibari një skuadër modeste është në kuotën 7 pikëve, ndërsa Atletico Madridit ka 6 pikë në tre ndeshje. Do të jetë rivaliteti mes dy skuadrave të para të Spanjës deri në fund kampionatit. Shiko futbollin spanjoll në çdo lloj kohe ta shikosh, kanë përshtypjen domethënë të krijon atë ndjesinë një shfaqje dhe shtërheqjes për këdo. Në çfarë do lloj ndeshje që ti shikosh, domethënë të qoftë vendi i parë, qoftë vendi i fundit, të krijon përshtypjen e një spektakli. Dhe mendoj që sa ka spektakël, sa ka bukuri, domethënë ka përshtypjen që gara do jetë gjithmonë e bukur deri në fund. Dhe ekipet pretendente, domethënë mund të jenë normalisht Barcelona, Atletico Reali, domethënë të pa diskutueshëm, por i gëzohemi faktit që shikojmë spektakël dhe kënaqemi kur i ndjejmë këto skuadra. Jeton Manchester City kryeson kampionatin anglez me 15 pikë të plota, mos gaboj. I ndjekur nga Leicester me 11 pikë, me 10 pikë vjen në vendin e tretë Manchester United i Van Gaalit dhe Arsenali i teknikut Arsene Wenger, ndërkohë që Chelsea Mourinho's në këto ndeshje ka grumbulluar në 5 ndeshje ka grumbulluar vetëm 4 pikë. Një analizë shumë të shkurtër sepse janë limitet e fundit të emisionit. Unë do të thoja, është kampionati anglez është kampionati më i veçantë për sa i përket dhe themi ajo më ndryshe nga gjithë tjerë. Kemi një ekip i cili merr themi kreu nga fillimi i kampionatit deri në fund dhe në javët e fundit i ikën kampionati. Mos harrojmë që kemi pas ekipe të tilla si Liverpool apo dhe City, të cilët kanë humbur kampionatin në javën e fundit. Kështu që pavarësisht formës apo ndoshta jo thyrjes pozitive të Chelsea-t, besoj që është një kosk i fortë dhe do vija themi si Juventus do shtrohet do vazhdoj të traditën e vet. Ka trajner shumë mirë dhe ka ekip fantastik. Kështu që pavarësisht mos marrë pikë në ndeshjet e para, besoj që është gjë ndryshe, është kampionati i gjatë dhe është kampionat shumë fizik. Ani jeton, ishte kënaqësi që ishit sot në studio, të nderuar të rishikues, jemi në fund të emisionit ton, ju lutem takim të ardhshëm, mirupafshim.